Zilja njoftoi se mësimi duhej të përfundonte. Megjithatë, nxënësit e shkollës Shaban Shala në Podujev tajnë nuk dalën nga objekti. Kjo pasi këtu për një arsye jo të thjesht nuk u zhvillua mësimi. Në qatin e shkollës u gjetën disa mjete që dyshohet se ishin shpërthyese. Në to hasën punëtorë që ishin duke kryer renovimin e kësaj pjese të shkollës, e me të marrë këtë informacion, drejtori Rifat Berisha mori një vendim. Punëtorë të cilët janë duke kry punë në renovimin e qatis të shkollës, kanë hasë në disa mjete të dyshimta, që nuk dije dhe më thonë se çka kanë qenë. Kemi vendosë që me ndërprejmë simin diri sa të verifikohet dhe më thonë se si është gjendja. Berisha të regoj dhe për shqetësimin që kanë pasur. Ka qenë shqetësuese për shkak që kanë qenë mjetet të pa identifikuara dhe kemi mendu që ka mujt me pas rrezik edhe për punëtorë dhe më thonë që kanë punu ato, po edhe për nxënësat për shkak që na kemi mbaj dhe më mësimin vazhdimisht. Në DNI për 5 mjetet shpërthyese që u gjetën është edhe drejtori arsimit në Podujev. Derisa ekipet profesionale ta bëjnë skenimin e gjendjes dhe ta kemi sigurinë e plotë se cila është e obliguar edhe me leq të sigurohet për shkolla, ne kemi vepruar në këtë formë. Shkolla Shaban Shala gjatë luftës së fundit në Kosovë ishte shëndruar në vend qëndrim për paramilitarët serb. Andaj dyshimet e para janë përmbetje nga lufta e fundit në Kosovë. Me rastin është duke u marrë edhe policia e Kosovës. Të njëjtit përmes telefonit i than televizionit që hetimet janë duke vazhduar, por deri më tani nuk ka asgjë konkrete.